Ka rënë prangat e policisë Elbasani 34 vjeçari me inicialet DG, i cili disa ditë më parë dhunoi dhe kërcënoi me jetë dy prindërit e tij. Më datën 5 maj 2023, pas ndërhyrjes nga policia në banesë u gjetën një armë zjarri Kalashnikov, dy pako me dinamit dhe municion luftarak që dyshohet se i posedonte 34 vjeçari. Pas disa ditëve në arrati është bërë i mundur edhe arrestimi i tij, teksa autori dyshohej se fshihej në terrenin malor të fshatit Shushic. Shërbimet e komisariatit të policisë Elbasan kanë finalizuar operacionin policor të koduar Befasia, si rezultat i cilit u kap në fshatin Shushic. Gjykata e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Elbasan ka caktuar për këtë shtetas masën e sigurisë arrest me burg për veprat penale, dhuna në familje, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve. Armët shpërthyese dhe municioneve, si edhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje armëve të ftohta. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Elbasan për veprime të mëtejshme.